Ishte një ditë e ndritur dhe e bukur, perfekte për dasmë, dhe të gjithë ishin përgatitur të kalonin kohën më të mirë të jetës së tyre. Megjithatë, gjërat morën një kthesë drastike kur prifti hodhi një shikim nusës dhe ndaloi gjithçka. Miq dhe familjar të dhëndrit, po dyndeshin në kish me numër të madh. Para kishës kishte një radhë të gjatë makinash që prisnin të parkoheshin dhe punonjësit e sigurisë po punonin shumë për të liruar rrugën dhe për t'i dërguar makinat rregullisht në parking. Brenda kishës, prifti Fabian qëndronte në zyrën e tij ndërsa përgatitej për shërbesën e shenjtë që do të ndodhte. Si nusi ashtu edhe dhëndri, Lili dhe Derek, erdhën brenda pak minutash nga njëri tjetri, tamam siç i pëlqente Fabianit. Ai nuk e pëlqente kur nusja dhe dhëndri vonoheshin në dasmën e tyre. Jo shumë kohë pasi ceremonia e dasmës kishte filluar dhe ishte koha që nusja të zbriste në altar, Derek qëndronte atje me një buzëqeshje të çuditshme në fytyrë, ndërsa vazhdonte të përpiqej të drejtonte kostumin e tij, duke përçmos të dukej perfekt në ditën e dasmës së tij. Ndërkohë Lili qëndronte në hyrje të kishës me një buqet në dorë dhe e veshur me fustanin më të bukur të dasmës, që kushdo kishte parë ndonjëherë. Ajo kishte një vello mbi fytyrën e saj dhe qëndronte vetëm tek dera. Fabian e dinte se ajo do të zbriste vetë në altar. Herën e fundit që foli me Lilin, ajo i tha se babai i saj ishte vonë dhe ai ishte i vetmi që kishte aq rëndësi për të sa të shoqëronte në altar. Ajo vendosi të shkojë vetë dhe Fabiani ishte dakord me këtë. Përveç kësaj, kjo nuk ishte hera e parë për Fabianin. Shpejt filloi muzika dhe nusja nisi të zbriste ngadalë me lule në dorë. Sa më afër vinte, aq më shumë Derek lëvizte i shqetësuar. Fabian qëndronte i qetë ndërsa kongregacioni i këndonte së bashku me korin dhe nuk ndali derisa Lili më në fund arriti në altar. Ajo u ngjit me madhështi shkallët e veshura me pllaka ari dhe ndaloi pranë Derekut, i cili po i buzëqeshte. Ai dukej aq i dashuruar me të. Fabian më në fund i liroi krahët dhe më pas e nxiti Derekun të zbulonte nusën e tij në mënyrë që të niste shkëmbimin e betimeve. I riu buzëqeshi dhe më pas me duar nervoze u zgjat drejt Lilit dhe ja hoqi velen, duke zbuluar fytyrën e saj të bukur para kongregacionit. Pothuajse me një herë Fabian lëshoi një brit më të dhimbshme ndërsa shikonte Lilin, ishte sikur po e shihte për herë të parë. Priftin kapi kokën ndërsa i pulsonte me dhimbje dhe u tërhoq prapa duke përplasur pothuajse me foltore. Menjëherë një pshërëtim e mbytur përfshiu kongregacionin, ndërsa të gjithë pyesnin veten se çfarë nuk shkonte me priftin. Asistentet e altarit nxituan pranë Fabianit dhe u përpoqën ta ndihmonin, por ai e shkundi ndihmën e tyre dhe u tha se ishte mirë. Ai u përpoq të ngrihej vetë, por këmbët i dridheshin dhe ai ra përsëri. Asistentet kishin frikë se do të humbiste ndjenjat, kështu që kërkuan dikë të sillte ujë dhe Fabian më në fund i lejoi ta çonin në karrigen e tij, ndërsa Derek dhe Lili qëndronin në altar duke u dukur të hutuar nga gjithçka. Uji u sigurua dhe ndihmoi shumë për të qetësuar. Kur mundi të kthehej në vete, ai ngriti ngadalë veten në këmbë dhe u afrua çiftit që ende prisin me durim të martoheshin. Ai ndaloi pranë tyre dhe i vështroi me inat. Të gjithë mund ta shihnin se ai ishte i zemëruar. Pastaj tha se dasma duhej të ndërpritej menjëherë. Një pshërëtim tjetër, shoku përfshiu përsëri kongregacionin. Goja e Derekut u hap ndërsa shikonte priftin sikur t'i kishin dal brir papritur. Ai nuk mund të kuptonte arsyen e një vendimi kaq ekstrem. Më pas e pyeti Fabianin pse po e bënte këtë dhe po aprishte ditën e madhe dhe prifti i tha se ajo sapo kishte pasur një vegim dhe duhej ta hetonte menjëherë. Me këtë të gjithë u ngritën në këmbë ndërsa shikonin çiftin që qëndronte në altar. Ata ishin gati për çfarëdo që do të ndodhte më pas. Të gjithë e njihnin Fabianin dhe dhuntit e tij për të parë gjëra përtej fizikës. Fabian ishte një prift shumë i njohur që kishte udhëruar nëpër botë duke luftuar demon dhe duke çliruar shpirtra të pushtuar nga shpirtrat e këqij. Shumë herë ai mund t'i shihte thjesht sapo i hidhte syt. Ata të gjithë kishin shenja të veçanta që i bënin të dalluheshin nga njerëzit normal. Megjithatë, kishte nga ata që ishin mjaft të fuqishëm për të maskuar veten dhe madje për të fshirur nga vegimet e tij. Fabian kishte parë vegime të çdo lloji gjatë jetës së tij si prift dhe e dinte se bota ishte një vend i rrezikshëm ku duhej të ishte vërtet vigjilent. Disa vjet më parë ai ishte transferuar në këtë kishë dhe me që ishte një qytet i vogël, ai kishte vendosur të mbante një profil të ulët. Ai i ndërpreu udhëtimet e tij të shpeshta sapo pumplaket dhe zgjodhi t'u alinte këtë brezi të ri. Ndërkohë ai vendosi të merrte përgjegjësinë për mirëqenien shpirtërore të kongregacionit dhe komunitetit pritës.
Që nga minutat e para, kur u zhvendos në qytet, ai luftoi kundër të gjitha shpirtrave keqdashës dhe të këqij që e mbanin qytetin peng dhe i sëmurnin fëmijët e tyre. Fal gjithçkaje që bëri, ai fitoi shumë shpirtra dhe të gjithë e dëgjonin fjalën e tij, sikur të ishte vetë ungjilli, sepse e dinin se çdo gjë që thoshte ishte e vërtetë. Ajo ishte arsyeja pse kur tha se kishte pasur një vëkim, të gjithë në kongregacion u ngritën në këmbë, gati për të vepruar. Ata e dinin se ose nunsi ose dhëndri kishin një problem shpirtëror dhe ai do të zgjidhej. Fabian kapi mikrofonin dhe foli në të. Ai tha se gjithmonë kishte qenë i dyshim për Lilin, që nga dita e parë që direkt e kishte sjell për këshillim martesor. Ajo i dukej aq e njohur, por ai nuk mund ta thoshte se ku e kishte njohur. Ai madje kishte shkuar aq larg sa të jetonte për të me ndihmën e policisë vetëm për të zbuluar se ku ishin kryqëzuar rrugët e tyre, por asgjë nuk kishte dalë. Ai nuk gjeti asgjë për të dhe më në fund e la me mendimin se ajo ishte një nga ata njerëz që ngjanin me dikë tjetër. Ai tha Fabianit se nuk kishte asnjë mënyrë që ai ta njihte Lilin më parë, përveç kësaj, edhe nëse ai nuk e mbante mend Lilin, ajo do ta mbante mend atë, por ajo gjithashtu nuk e kishte idenë se kush ishte ai. DK ishte i sigurt se prifti e kishte gabim dhe ai ishte i lënduar që kjo po i kushtonte dasmën e tij. Ajo ul që ata të vazhdonin me ceremoninë në mënyrë që të shkëmbenin betimet e tyre. Fabian tundi kokën, ai nuk ishte ende i kënaqur. Ai u kthye nga Lili dhe tha se duhej të konfirmonte diçka prej saj. Vetëm atëherë do të mund të vazhdonte me ceremoninë e dasmës. Ai tha se duhej të kontrollonte diçka në shpinën e saj. Megjithatë, fustani i dasmës që kishte veshur e mbulonte plotësisht nga qafat te kyçet e këmbëve. Nuk kishte asnjë mënyrë që ai të shihte ndonjë gjë, edhe nëse ajo kthehej me kërkesën e tij. Ajo tundi kokën dhe u përpoqi të largohej, por Fabian i tha kongregacionit të tij të mos e linin të largohej. Fabian më pas i tha asaj se duhej të sigurohej para se ajo të mund të largohej. Ai tha se ajo që po kërkonte ishte vetëm pas shpatullës së saj. Ai nuk kishte nevojë që ajo të zhviqej apo diçka të tillë. Ajo refuzoi me forcë dhe kjo shkaktoi ndarje në kongregacion. Disa njerëz nuk e kuptonin se çfarë kërkonte saktësisht Fabiani. Derek dhe Lili, mbi të gjitha. Ata kishin ardhur të martoheshin në kish, por dukej se Fabiani kishte plane të tjera për ta. Të tjerët i kundërshtuan argumentet e tyre duke thënë se Fabiani kur nuk kishte gënjur për asgjë. Nëse ai tha se kishte diçka të dyshimt rreth Lilit, atëherë ata ishin të gatshëm të vinin pas se kishte diçka të gabuar me të. Më pas renditën çdo herë që ai shpëtoi shpirtin e pushtuar dhe çdo herë që ai dha një parashikim që u realizua. Përfundimisht, më shumë njerëz po i kërkonin Lilit thjesht të bënte siç i kërkoi ai. Prifti më pas thiri 5 gra që ishin antarë të këshillit të kishës. Ai e dinte se mund të besonte atyre të ishin të drejta në këtë çështje. Më pas u kërkoi atyre ta çonin Lili në zyrën e tij dhe t'i kontrollonin shpinën për ndonjë shenjë. Lili refuzoi të lëvizte asnjë centimetër. Ajo madje kërcënoi se nuk do të martohej nëse ata vazhdonin me agjendën e tyre, por asnjë nga gratë nuk i kushtoi vëmendje gjithë kësaj. Ajo u dërgua në zyrë dhe gratë hyn me të. Nga jashtë të gjithë mund të ndëgjonin zërin ndërsa shante gratë që donin t'i kontrollonin pjesën e sipërme të shpinës për një shenjë. Pas pak kohe, heshtja ra nga zyra dhe asgjë nuk u ndëgjua më. Ishte sikur ato kishin arritur të heqnin Lilin. Pas disa sekondash, dera u hap dhe gratë dolën duke e lënë Lilin pas në zyrë. Fabiani i shikoi me pritshmëri duke i pyetur nëse kishin gjetur ndonjë shenjë. Gratë tundën kokën dhe i thanë se kishin gjetur simbolin e një grepi të djegur në mishin e saj. Kjo ishte gjithçka që Fabiani i duhej të ndëgjonte. Ai lëshoi mikrofonin me njëherë dhe hyri në zyrë duke e mbyllur derën pas tyre. Pothuajse me njëherë filluan të ndëgjoheshin përsëri zëra të larta. Fabiani bërtiste me sa fuqi kishte, duke u lutur fort dhe duke thirrur ushtritë e qiellit. Lili gjithashtu bërtiste, ajo murmuriste fjalë të pakuptueshme që nuk kishin kuptim për askënd, ndërsa kongregacionin ndëgjonte, ata ndjenin zemrat tu rrihnin nga tmerri. Ata ishin të sigurt se Fabiani po çlironte Lilin nga një shpirt i keq dhe me çdo britmë që bënte Lili derek ndjente zemrën t'i fundosej gjithnjë më shumë. Përfundimisht, Lili mezi fliste më dhe tingujt që bënte ishin më shumë si të kafshëve. Në një moment ajo lehonte egërsisht si një qen, herë tjetër u lërinte si një luan duke dritur dritarët e kishës. Megjithë kësaj, ata mund të dëgjonin edhe tinguj shkatrimin ndërsa karriget përplaseshin me muret dhe tavolinat përbyseshin.
Duke si kur Lili po përpiqej të largohej, përfundimisht ata ndëgjuan një tingull të fundit nga Lili dhe ajo mjaonte si një mace plagosur. Ritmi i lutjeve të Fabianit më në fund u ngadalsua me kohën dhe përfundimisht zëri i tij u reduktua në murmurima të thjeshta dhe fjalët e tij u bën të kuptueshme gjithashtu. Kjo vazhdoi për një kohë para se më në fund të binte heshtja në kish përsëri. Të gjithë shikuan derën e zyrës, asnjëri prej tyre nuk dinte çfarë të mendonte për atë që kishte ndodhur. Tingujt që kishin dëgjuar i kishin tmerruar se diçka i kishte ndodhur priftje të tyre. Mund të ishin që ai më në fund kishte gjetur kundërshtarin e tij dhe kishte luftuar diçka që ishte për te tyre. Kjo ishte hera e parë që një betejë shpirtërore po ndodhte që e tronditi të gjithë kishën në thelb. Ndërsa heshtja zgjati dhe dera mbeti e mbyllur, të gjithë shikuan njëri tjetrin duke pyetur veten nëse duhej të shkonin të kontrollonin Priftin dhe Lilin. Derek ishte i shqetësuar tej mase ndërsa shikonte derën e mbyllur. Ai mezi qëndronte në vend, por e detyroi veten ta bënte këtë fal gjithçkaje që kishte ndëgjuar më parë. Ai e dinte tani se kishte më shumë për të fejuarën e tij se sa i ishte thënë të besonte, por ai mezi qëndronte në vend dhe sapo ishte gati të shkonte drejt derës, u dëgjua një klikim ndërsa doreza u kthye dhe dera më në fund u hap duke zbuluar Priftin. Fabian dukej sikur ishte plakur 10 vjet ndërsa doli me vështirësi nga zyra e tij. Ai u lëkund pak, por arriti të shkonte në karrigen e tij, në të cilën u rrëzua. Trupi i tij ishte i lagur nga djersa dhe pikat e saj i rridhnin dhe binin në dysheme. Megjithatë, kur kongregacioni e pa atë, filluan të duartrokisnin faktin që ai doli në këmbët e tij, që do të thoshte se ai ishte fitimtar. Kur duartrokitjet pushuan dhe kisha u qetësua përsëri, ai mori mikrofonin dhe filloi të flasë. Ai u tha atyre se 5 vjet më parë në një qytet tjetër, ai kishte hasur Lilin. Aso kohë ajo ishte gjithashtu një nuse që po martohej me një të ri në atë kohë. Edhe atëherë, kur ai nuk dinte asgjë për të, shpirti i tij nuk ishte i qetë me të. Sa herë që e shikte, ai gjithmonë gjente një ndjesi dyshimi, por nuk mund ta kuptonte se çfarë ishte. Ai madje kishte pasur një vegim për të, por vegimi nuk e portretizonte atë si të keqe. Vegimi thjesht zbulonte se ajo kishte një shenjë në shpinë. Ishte një shenjë që dukej disi si një gjashtë, por gjithashtu dukej disi si një grep. Kështu që ishte njëra ose tjetra. Vegimi i tij e shqetësoi, por nuk kishte prova të mjaftueshme që ai të ndiqte dyshimin e tij. Në fund, duke parë se ai nuk mund të ndalonte të martohej, thjesht për shkak të ndjenjes së tij nga Zoti, ai e celebroi martesën e saj dhe përfundoi duke u penduar shumë. Pikërisht atë natë, në natën e kurorëzimit të martesës, Lili e goditi burin e saj me thik deri në vdekje dhe u zhduk në ajër. Ai u aratis dhe të gjitha përpjekjet për ta gjetur rezultuan të kota. Fabian e fajsoi veten për këtë. Kjo ishte arsyeja kryesore pse ai kërkonte të transferojë nga kisha e tij në atë të tanishme, sepse pesha dhe faji i gabimit të tij nuk e lejonin të kishte paqe atje. Ai pothuajse kishte bërë të njëjtin gabim kur DK e solli atë para tij si gruan e tij. Gjatë gjithë këshillimit të tyre martesor, ai gjithmonë kishte pasur një ndjenjë të çuditshme për Lilin, sikur ajo përfshihte diçka prej tij dhe ai nuk mund ta kuptonte se çfarë ishte. Përveç faktit që ajo dukej e njohur, ajo nuk mund të ndihmonte as pak. Megjithatë, sa herë që u përpoq, ai nuk mund ta kujtonte fytyrën e saj. Disi, ai nuk arriti të kujtonte atë gjatë gjithë klasës së martesës dhe ashtu si më parë, me që nuk kishte prova kundër saj, ai nuk mund të bënte asgjë. Fatmirësisht, ta shihte atë me fustan nuseje e bëri punën. Në momentin që Derek i hapi velen, kjo i kujtoi burrin që kishte bërë të njëjtën gjë 5 vjet më parë dhe pikërisht atëherë ai ishte sikur syt i ishin hapur dhe ai e pa Lilin në atë që ishte. Ai menjëherë mori një vegim ku e pa atë duke e vrarë Derekun më vonë atë natë. Ky ishte ajo që e shtyu të ndalte dasmën menjëherë dhe të vazhdonte të mposhte fuqinë së keqes. Ndërsa Fabian mbaroi së foluri, fjalët e tij u pritën me heshtje ndërsa kongregacioni përtypte një histori. Ata u mahnitën nga sa e fuqishme kishte qenë Lili dhe sa afër kishte ardhur për të shuar jetën e re dhe të gjallë të Derekut. Pikërisht atëherë, dera u hap dhe Lili doli. Ajo dukej e dobët dhe djersinte edhe më keq se Fabiani. Në hapësirën e minutave që ajo dhe Fabiani kishin luftuar, ajo dukej sikur kishte humbur shumë peshë dhe tiparet e saj të fytyrës ishin tani të tërhequra. Ajo u mbështet në mur, ndërsa ju afrua Derekut, i cili u largua prej saj i shokuar. Ajo më pas rrefeu se ishte antare e një vëllazërie. Emri i saj nuk ishte vërtet Lili, por Lilith. Qëllimi i vëllazërisë ishte të grumullonte pushtet dhe pasuri në botë dhe mënyra se si e bënin këtë ishte duke joshur burra, duke joshur dhe duke u martuar me ta në mënyrë që t'i vrisnin në natën e dasmës së tyre. Gjaku i jepte fuqi të madhe kujdo që i vriste, veçanërisht në natën e dasmës.
Lilith rrëfeu se deri tani kishte vrarë të paktën 665 burra dhe po shkonte drejt numrit përfundimtar që ishte 666. Vrasja e DK-s do të kishte bërë këtë për të dhe ajo do të ishte bërë jashtëzakonisht e fuqishme dhe mbretëresha e vëllazërisë. Ajo më pas tha se arsyeja pse Fabiani nuk e kishte njohur më njëherë ishte sepse ajo kishte një maskë shpirtërore mbi fytyrën e saj. Kështu që edhe pse ai e gjente të njohur, ai nuk do ta dinte se çfarë po komplotonte ajo. Megjithatë, ajo e kishte nënvlerësuar sa i fuqishëm ishte ai dhe në fund ai e kishte parë përmes maskës së saj dhe kjo shkaktoi betejën intensive që përfundoi me humbjen e fuqive të saj. Kur mbaroi së foluri, këmbët i ran poshtë dhe ajo filloi të bëjë gjithnjë me e holl. Ajo kolliti gjak një herë dhe pastaj 2 herë. Syt i kthyen prapa në kokë dhe pastaj ra në dysheme e vdekur. Të gjithë lëshuan një pëshëretim të madh ndërsa shikonin skenën e tmerrshme që po zhvilloi para tyre. Ata nuk mund ta besonin se diçka e tillë kishte ndodhur në atë që duhet të ishte një dasmë. Derek duke i humbur, sikur nuk e kishte idenë se çfarë po ndodhte, kishte lot në sy kur kuptoi se gruaja që dëshironte ishte një shtrik që kishte planifikuar ta vriste sapo të martoheshin. Fabian tha se trupi i Lilith nuk duhej të qëndronte jashtë për shumë kohë dhe ajo duhej të varrosi sa më shpejt të ishte e mundur për shkak të forcave të liga që banonin brenda saj. Ai bëri një përpjekje të fundit për të shpëtuar shpirtin e saj dhe recitoi një lutje mbi trupin e saj para se ajo të dërgohej për t'u varrosur. Dhe kështu, ajo që filloi si një dasmë u kthye në një funeral. Megjithatë, të gjithë ishin të lumtur për Derekun, familja dhe miqtë e tij ishin të lumtur për priftin që kishte parë atë që asnjëri prej tyre nuk e kishin parë dhe përfundoi duke i shpëtuar jetën. Derek e dinte se i detyroi Fabianit jetën e tij. I ishte dhënë një shans i dytë në jetë dhe ai u zotua të bëhej më aktiv në kish dhe të ndihmonte sa herë që mundte në çështjen që kishin të bënin me luftën kundër forcave të së keqes. Që nga dita e tij e dasmës së dështuar, Derek u bë një njeri i ndryshuar. Çfarë histori e fuqishme. Kush do ta kishte menduar se Fabian do t'ia shpëtonte jetën Derekut në një mënyrë të tillë? Çfarë do të kishit bërë ju në vend të Derekut? Na tregoni në komente.